Bielorusia po kërkon vendosjen e armëve bërthamore në territorin e saj për të përgatitur për një konflikt me vendet perëndimore. Kështu deklaroi presidenti Aleksandr Lukashenko gjatë fjalimit të tij para kombit të parlamentit. Ai theksoi se kishte kohë që kishte negociuar një gjë të tillë me Moskën. Intensifikova me këmbgulje negociatat me presidentin rus Putin për kthimin e armëve bërthamore në Bielorusi. Do me thënë, kthimi armëve bërthamore, të cilat u tërhoqën me garancinë në vitet 90, pas sankcione, pa presion, pa planifikim ofensivash dhe revolucionesh. Gjithë shka është në përkëmbur, të gjitha angazhimet janë thyer, u shprej Lukashenko. Pas të rënjës e rëbashkimit sovjetik, si pas Ministrisë e Jashme, pothuajse 600 raketa me rrezet të mesme dhe të shkurtër, u tërhoqën nga teritori i Bielorus. Më parë Republika priti një grupim forca strategjike deri në 40.000 persona me një nga arsenalet më të mëdha në botë armëve bërthamore. Në 25 mars, presidenti Putin njoftoi synimin e tij për të vendosur armë taktike bërthamore sërish në territorin Bielorus.